Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillah, alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ma tawfiqi wa la thiqati illa billah. Wa ma tawakkuli wa la i'timadi illa ala Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah usiku wa nafsi al-mukhtata bi taqwallahi azza wa jall wa husukum ala ta'ati wa ittiba'i nabiyhi Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam fi af'alikum wa ahwalikum wa udhakkirukum bi qawlillahi azza wa jalla fi kitabihi al-aziz بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه إذا لم تستحي فاصنع ما شئت صدق رسول الله فالندريمت ذا لفدريمت تكون وتم الله جل شانه Krijuesit e gjithësisë, sunduesit në ditën e gjykimit, vetëm atë adurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë kërkojmë. Paqja, mëshira, begatit, mirësia e Allahut xhelleshanu u qofshin mbi pejgamberin e fundit, njeriu momentikim në historinë e njerëzimit, shpëtuesin e njerëzimit, pejgamberin ton të dashur e të respektuar Muhammedin alayhis salam, familjen e tij të pastër, shokët e tij besnik dhe mbi të gjitha ata të cilët ndoqën, e ndjekin dhe vazhdojnë të ndjekin rrugën e shpëtimit, rrugën e xhennetit, rrugën e islamit deri në ditën e kiametit. Të nderuar vëllezër besimtar, fatkeqësisht pas kësaj fazës, pas Ramazanit, ne ishim dëshmitar të shumë gjërave jo të mira të cilat ndodhen vazhdimisht pra në mesin tonë në këtë kohë. Ndodhen shumë gjëra me të cilat Allahu xhaleshanu dhe Muhamedi alayhis salam nuk është i pajtuar me ne. Se derisa kemi thonë me vetë dëshirë se jemi musliman, atërës duhet të përmbahemi regulave të islamit, por fatkeqësia është 90% e organizimeve cilët janë bërë mbrenda këti muaj, pra nuk kanë qenë organizime islame, nuk kanë qenë organizime të cilat i takojnë një populli, qofë si musliman, qofë si shqiptar, dhe me këto organizime normal që Allahu Xhaleshanuhu dhe Muhamedi a.s. janë të idhruar. Tema për cilën unë do të flasë në këtë hutbë është pasojat e mëkateve. Do të thot me një fjalë, ju të cilët i keni bërë ato gjëra dhe ju të tjerë që keni marrë pjesë në ato gjëra, çfarë pasojash do të keni? Se në islam nuk ka unë jetoj si dua, unë punoj si dua, unë veproj si dua, unë e bëj darsëm si dua. S'ka problem, është e drejta jote, askush nuk të pengoj, askush nuk ndali, askush nuk të me dhunë, me forcë, pra të të pengoj, ti e zgjodhe rrugën tënde. Po ne tash e kemi obligim që të tregojmë se çfarë statusi ti ke te Allahu Xhaleshanu. Do me thonë ato vepra cilat ti i ke bërë, inshallah Allahu të falën, dhe inshallah i penduar ju që i keni bërë, por duhet të pajtoheni se edhe pasojat e mëkateve ka mundësi që edhe të shjoni. Nuk do të thot që krejt, nuk do të thot që shembull disa, atë është dhe atë din vetëm Allahu Xhaleshanu. Allahu Xhaleshanuhu pra në Kur'an fletë se njerëzit të cilët i ndjekin punë të mira, njerëzit të cilët i ndjekin regullat e fesë, do të kenë shpëtim, dhe do të kenë jetë të lumtur edhe në këtë botë, por edhe në botën tjetër. Dhe e kundërta, njerëzit të cilët largohen nga urdhnat e Zotit, njerëzit të cilët i marrin në përkëmb ligjet Allahu Xhaleshanuhu, pra për ta do të pasoj vuajtje, do të pasoj dënimi, dhe ata do të pasojnë dënime ose masa ndërshkuese për gabimet të cilën i ka bërë. Njerëzit të cilët bëjnë mëkate dhe bëjnë gjinahe, ka shumë pasoja që ka mundësi ato të i përjetojnë. Por e para dhe ma kryesore është, e thot Hasan el Basriu, sa i cili bën mëkate shumë, ndërmjeti dhe Allahut ka kufi. Do të thot që gabimi jot, gjinahi jot, mëkati jot të cilën ti e ke bërë, është një penges që Allahu Xhaleshanuhu të të mëshiroje dhe Allahu Xhaleshanuhu të të fale. Për arsye se ti ke qenë ai i cili e ke ngritur atë mur, do të thonë e ke bën ndarjen ndërmjet teje dhe Zotit. Zoti thotë: "O robim, afrohu te unë. O robim, eja te unë.
o robi im, bën punë të mira të jesh afër meje, po në anën tjetër thot, o robi im, nëse ti largohesh nga unë, edhe unë e largohem nga ti. Me një fjalë vëllezër, ai cili bën mëkate, ta dije se është larguar nga Allahu Xhaleshanu, po inshallah pendohet, inshallah kërkon faljet dhe përsëri kthehet tek Allahu Xhaleshanu hu dhe Allahu ja falën ato gabime ose ato gjinahe. Tjetra është se në zemër Allahu Xhaleshanu i vendon një errësi, i vendon një terr dhe në fakt ai mëkati i ja mbulon atë pjesën e ndritshme të imanit. Se Allahu Xhaleshanu hu e ka krijuar zemrën të pastërt dhe njeri ju është ai cili do të ndryqoje zemrën ose do të nxije zemrën. Për atë pejgamberi alayhiselam thot njeri ju kur bën një gjina edhe i shkon thot drejt në zemrë. Nëse njeri ju thot nuk largohet nga i mëkat, nuk largohet nga i gjina, po është i bindët në atë gjina dhe vazhdon të aboje ma shumë, thot ajo zemra prea saj pikës zes, thot i ambulon tërë zemrën dhe i bëhet më me zemrë të zes, dhe te ka i thot nuk ka ndikim mas një fjalë. E kundërta, a i cili bën punë të mira dhe është i kujdesshëm që mos i përlije punët e mira, Allah ja bën një pikë të bardhë dhe a i sa ma shumë që punon punë të mira, aq ma shumë ati i ndriqon zemra e ti. Se Kurani e definon se a i njeri i cili ka zemrë të nxirë dhe zemrën atia ka mbulu mëkatet, Kurani thot, lehum kulubun, la jef kahune biha. Thot, ata kanë zemra me të cilat ata nuk kujton. Jef kahun, dhe me thonë të kuptosh, të analizosh. Dikush mund pjese, po pse zar me zemrë, analizohet. Po, ti kur të vjen kesh diçka, ti e përjeton. Dashuria, gëzimi, gjelozia, inati, këto janë çështje të cilat kanë të bëjnë me zemrën e njeriut. Pra, thot Kurani, ata kanë zemra që nuk kuptojnë, që nuk analizojnë, kanë zemra që nuk kanë ndjenja. Pra, ti kur bën mëkate, ti nuk e ndjenja besimi, nuk e ndjenja imanin dhe Allahut, walahum a'yunu la yubsiruna biha, as kanë si që shofin, as kanë vesh që dëgjojnë, ulaike kel enami bel humedal, ata thot janë si kur kafshët, por edhe ma keq. Pse? Sepse kafsha nuk ka ndjenja, kafsha nuk ka logik, do me thonë kafsha për të hëngër, edhe për të pi, edhe kafsha do me thonë nuk ka obligime si kemi ne. Ne kemi përveç që hame dhe pime dhe shumohemi, kemi edhe obligime dhe urdhra dhe Allahu Xhaleshanu. Jo rastësisht kafsha lije lidhët, se s'ka mend, ndërsa ne nuk qëndrojmë të lidhën për arsye se ne analizojmë, mendojmë, logjikojmë dhe i bëjmë krahasim punët edhe vepra tona. Tjetër është se ai i cili bën mëkata Allahu i jam dërpret nimetet begatit. Tu nuk ke qëllimi se ti që bën gjinahe do të ulet rroga, jo. Nuk ke qëllimi se ti që bën mëkate, shembull, do të nuk do të luje biznesi, jo. Po do të begat do të paksohet nimeti. Si shembull, ke shku dhe ke harxhu 20.000 euro shembull ndarsëm, edhe ke hin kredit, ashtu. Edhe tash ti duhet shembull 5 vjet ta paguash kreditin. Me automatizëm ti e paksove nimetin. Begatim, pse? Për arsye se ke probleme, ke stres, ke depresione, së na ri këtë muaj, së na ri atë muaj. Do të thotë, nuk ka qëllimi këtu se shembull rëski paksohet, po ti ai i cili e dobson nimetin begatin Allahut. Allahu ta ka dhënë një pasuri, Allahu ta ka dhënë një begati, ti nuk shkon të harxhosh në halal, shkon edhe të harxhon në haram. Dhe ti e ai i cili e ulën nimetin ose begatin Allahu Xhaleshanu. Edhe shumë të tjera dhe ma në fund edhe një çështje tjetër, është se haramet ose pasojat e mëkateve është se edhe fundi jon ka mundësi të jetë i rëndë edhe i vështirë. Në kohën e pejgamberit alayhiselatu vesselam, pejgamberi ishte duke ndëjtur me shokët e vet. Edhe u tha atyre që ishin 5 veta, tha njëri kur do të vdese për juve, tha vdekjen do të ketë të rëndë dhe dhëmballi i tij do të jetë tha në xhehenem sa kodra Uhudit. Krejt ato reaguan, ja Resul Allah, ne rime ti, ne ndëgjojmë ti, ne të respektojmë ti, si ka mundësi që vdekja ndo njërit për njëve tjetë e ti. Për nga meri tha, ka që unë e them, ka që di. Njëndër ata që ishte në atë mes, ishte edhe Ebu Hurejra. Ebu Hurejra prej kur tha për nga meri kështu, u shqetsua shumë, se muslimani shqetsohet për fundi, si do tjetë fundi i ti. Dhe filloj të interesohet ata njërës a kanë vdek dhe si kanë vdek. Ndëgjoj për njërin, a i kishë vdek si duhet, si musliman. Ndëgjoj për tjetrin, edhe për tjetrin, u bon tre. Tash kishte mbet Ebu Hurejra dhe një djalë i ri. Tash Ebu Hurejra kishte më shumë frikë, se nëse edhe ai djalë i vdes si duhet, si musliman, pra atëherës vdekja e Ebu Hurejrës duhet të jese jo e mirë. Kur ndëgjojmë pas një kohe se edhe ai djalë i ri kishte vdek. Edhe më një herë
shkoj të interesohet se si është gjendja, si ka vdekur ai djalë i ri. Ai kishte qenë në të vërtetë një musliman i mirë, një besimtar i mirë. Mirë po, ishte dashuruar shumë me një vajzë. Edhe i kishte thonë asaj vajzës se unë dua të martohem me ti. Ajo vajzë i kishte thonë, "S'është problem ti mund të martohesh me mua, po duhet ta pjesim babën." Shkojnë te baba dhe i thotë, "Ki djalin propozon për martesë, si thuhet ti babë?" Mirë po, ai baba i thotë, "S'është problem, po ti ja informum se ne nuk jemi musliman." Thotë, "Nuk ka problem, unë e kam të lejuar." Ti thotë, "E ke të lejuar ta marrësh vajzën time, se ti je musliman, kjo është muslimane, por ka një kusht. Cili është kushti? Edhe ti duhet të talosh fe, edhe ti duhet të bëhesh musliman." Ki djali i thotë, "Do kujtohem." Mbas i kujton, thotë, "Do t'i them atij që nuk jam musliman, do ta lëm fe, do të martohem me atë vajzën, edhe mbas andaj kur ta marr atë vajzën do bëhem përsëri musliman." Edhe shkon i thotë, "Po, thotë, të kujtova. Unë do e lëm fe, edhe ta marr vajzën tënde." Edhe ai baba fillon të qeshet. Thotë, "E morë djal, ti e tradhtove Zotin tënd, e tradhtove fen tënd, e tradhtove pejgamberin tënd. Shumë let ka mundësi që ta tradhtosh edhe vajzën time, hec thotë se unë nuk ta hap ti vajzën time dhe nuk lejoj që kjo të jetë e martuar për ti." Ki djali u shqetësu, vajzën që e deshti së nemur, u dul prej fest. Dhe kështu i shqetësuar filloj në shkretit dhe mbas disa ditve dhe vdiq në atë gjendje, pra vdiq me mëkat, vdiq me gjinahin e madh që u largua nga feja për shkak të një mëkati të cilën e bëri. Pra dhe vlezër, pasojet e mëkateve ta dini se do t'i bartim vetë ne, askush tjetër, po inshallah e lutni Allahun, e lusim krejt Allahun, na falen nga gabimet, inshallah pendohemi, është një mirësi shumë e madhe këtë vit, pra që shumë sunetime, vetëm jam borë duaja dhe asni sen tjetër, sa jo është sunet, dhe me thonë ta qojsh fmin, ta bëjsh sunet, edhe asni dinar mos hargjojsh, po t'jarujsh ato parat i fmis, nesër e shkollohet, doktoroje, këtë djone, bëhet një shkencëtar ose bëhet një studiues i madh dhe kredat posrui që hargjon, pra ruja, shko vetëm bërë sunet, edhe qa që është hargjimi si pas fes, vetëm ati mjeku që do t'i apesh një pare, dhe asnjë tjetër nuk duhet, inshallah këto sunetime shtohen, se këto janë sunetime islam, inshallah edhe ceremoni tjera, Allahu në uzon, trit uzohen, krejt në uzohemi, që të largohemi nga haramet, sepse haramet, gjinahet, vetëm ne do të jemi ata që do t'ja shohim sherrin, edhe do të dështimin atyre do t'ja shohim vetëm ne do t'ja pasojmë. Inshallah Allahu xhaleshan na falën gabimet, dhe inshallah Allahu na bashkon të gjithëve në xhenetul firdaus. Ibadallahi kullu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru yakfir lakum.